Ka mjaftuar një fjali në shkrimin e të përditshmes italiane Corriere Della Sera që partitë politike në Tiranë të fillojnë të sulmojnë njëra-tjetrën. Partia Demokratike ka shfrytëzuar artikullin e gazetës italiane ku shkruhej se delegacioni shqiptar ka braktisur takimin, Euro-Azisë që u zhvillua në Milano për të shkuar në kazino, e pa bërë asnjë verifikim ka sulmuar drejt për drejt ministren e Mbrojtjes Mimi Kodheli. Delegacioni shqiptar i kryesuar nga Ministria e Mbrojtjes Mimi Kodheli ka braktisur punimet për të shkuar në kazinot e Sanremos. Gazeta Corriere Della Sera raportoi, citoi, një grup i madh i delegacionit shqiptar, sa po ka mundur, ja ka mbathur për në Liguria, jo për të pardetin, po për kazinot e Sanremos. Partia Demokratike e denoncon ashpër këtë skandal të rënd dhe e cilëson sjelljen e delegacionit shqiptar si të pa përgjeshëm. Deklarata e Partisë Demokratike është pasuar nga reagimi i ministres Kodheli, e cila jo vetëm ka hedhur poshtë akuzat, por ka lajmëruar sot padis gazetën italiane pasi asnjë delegacion shqiptar nuk ka marrë pjesë në takimin e Milanos. Ne jemi mësuar tashmë me një opozitë komplet të dëshpëruar e cila kapet mbas lajmeve dhe shpifjeve false që për fat keq ndonjëherë dhe në një gazetë si Corriere della Sera nxjerr. Për fat të keq, opozita jon as nuk dëgjon, as nuk shikon sa herë që ka lajme të mira për Shqipërinë dhe shqiptarët. Zyra ime ndërkohë është duke përgatitur padin për lajmin që Corriere della Sera ka nxjerr. Ai samit është midis BE-s dhe vendeve të Azis. Shqipëria nuk është pjesë e atij samiti, nuk ka pasur asnjë delegacion shqiptar të marrë pjesë atje. Ndërka ishë një njoftim për mediat, Ministria Mbrojtjes ka sqaruar se gjatë gjithë javës kaluar, zonja Kodheli ka drejtuar ministerialin e kartës Adriatikut në Budva të Malit të Zi, duke përsëritur se Shqipëria nuk është pjesë e forumit e Euro-Azisë. Në përmjet këti njoftimi, Ministria ka kërkuar gazetës Corriere della Sera, por edhe medjave shqiptare që kanë publikuar lajmin të bëjnë përgënjeshtrimin ose në të kundër do të përballen me pasoja ligjore për shpifje.